Një gjykatë e apelit në SBA ka mbështetur dënimin me burg të kontrabanduesit rus të armëve Viktor Bout. Përfaqësuesi i Ministrisë së Rusisë për të drejtat e njerëzit, Konstantin Dolgov, ka thënë se vendimi i së premtes tregon se rasti kundër Bout ka qenë i padrejtë dhe i motivuar politikisht. Bout ishte dënuar në 2011 me 25 vite burg me akuzën për konspiracion në vrasjen e amerikanëve. Ai ishte arrestuar në vitin 2008 në Tajland gjatë një operacioni që ishte zhvilluar veçanërisht për zënien e tij në Kurth, kur agjenta administratës amerikane për luftë kundër drogës janë paraqitur si blerës të armëve. Bout kishte pranuar që t'ia shiste këto armë agjentëve, pasi ata ishin paraqitur si pjesëtar të forcave të armatosura revolucionare kolumbiane, ndërsa armët është thënë se do të përdoren kundër forcave amerikane në Kolumbi. Qeveria amerikane e konsideron FARC-un si një organizatë terroriste. Rasti i Bout kishte përkaqësuar marrëdhëniet në mes Washingtonit dhe Moskës, pasi kjo e fundit ka kërkuar rikthimin e Boutit në Rusi. Viktor Bout në kohën e Bashkimit Sovjetik ka shërbyer si oficer i forcave ajrore të këtij vendi.